edhe nuk është interesi, as pak. Nuk kum fol, nuk du me fol, nuk e di kush është, për mu nuk ekziston ai njeri, edhe thjesht du me majt njerëz që asiloj e shumë larg jetës teme, nuk du me pas të boj me asiloj njerëzve, edhe... Bëllisit Eliona! No! Hey. Mirë se edhe Klodi! Që sheja je mirë? Mirë. Ta është hera me surprizu pak. Ndrimi s'vojta me marrë me veti se këtë punë. Mirë se edhe Klodi për fasi jashtëzakonshme për Elionën. E mirë. Oh, cute! Ja, non. Ka marru bigo. Prap cute! Si shoshni. Keni pas mësin Klodi me u taku bashkë me Elionën? Vetëm një herë jena rastis, kështu kur jena kënë kjo me njerëz të vetë, unë me njerëz të mi, po jo, sinqerisht jo. Sështë që këna posa një bisedë gjatë, Jo. po. Në fakt, Klodi nga kanë shkru fancat pa fund që mi u bo bashkë. Momentet që kanë marrë vesh që Eliona ka me qenë në studi në vikendit, kanë thonë apë i bëni bashkë Klodin edhe Elionën se po kemi qef me i bo bashkë. A i përshëndesim gjithë ata që ju dun edhe kanë pas qef me ju po vazhdimish bashkë, një zemrë për të dëve. Për të dëve. Hash bëjeni, po pse jo? Pak si ti. Ajt, s'ka lidhje. Ju duam. Ju duam. Falenderojmë sinqerisht normal, gjithë që na ka suportu, në më thonë aty mrena i na knaqë si shoqëni mas pari. Kemi tentu edhe me menaxhu këtë pjesë. Normal, Bigu nuk është i lehtë, nuk është eksperiencë e lehtë, kështu që secili e përjeton pak ndryshe tash. Na vetëm po fokusojmë secilin vetveten, nëse kena mundësinë, do të thonë, kena me vazhdu shoqëninë na tre edhe. Pra Eliona është definu dhe raporti juj. Jeni veç shok, asgjë më shumë. Po, tash të njëjtë si edhe mbek, normal që raporti unë, tash të normal që nuk jena mu bashkë me një shtëpi, edhe e kena paka shumë dytë i kena jetat tona, do më thonë senet tona, që duen edhe nashtë mu kjartë su dhe një pikë, unë mendoj që gjithë se cilët i vim pak ku për vetën e vetë, gjithë se unë nuk mendoj që qëndrimi ose që shi thuaj, do më thonë, ndaj Klodit nuk ka ndryshu, do me thonë unë mendimet Ka për pëlqen? Po, i kam shumë të njejta, si edhe mrena në shpi. U shkrin joni. Po Klodi është këtë pëlqim reciprok si që ka nuk hek dorë. Kjo thot që të ka pëlqy prej ditës, parë vazhdojnë edhe sot e kësaj ditë edhe pas shtëpis, të thot që të vazhdojnë të pëlqen njejtë. Po, i këshirone... Unë në fakt e kum deklaru qëto, kum thonë, në momentit që shprej pëlqim, nuk e Qëndron pas. I qëndroj. Jo, unë edhe kur jena kanë shpi, unë e kam thonë, dhe më thonë, situata jam e qysha është qysha kënë, dhe më thonë, atë që më kalon mu, këtë situatë kishë mujtë me menaxhu ma mirë, po prapë se prapë unë e kam thonë që qika i ka të natë mirat. Okej. Ashtë gjina mja hupë. Klodi, që ka presim në të ardhmen për teje? Gjithë ata që dojnë me po Klodin sa më afër ekranit, ose edhe rjetëve sociale, pse jo? Po, rjetët sociale sigurisht që do t'i vazhdojmë, në tjetën ko unë e ondrën, më thonë, synimin e kam pas gjithmonë aktrimin, kështu që fokusi aty ka me kënë, po e di që është një rrugë që duhet, ka nevoj për ko, ka nevoj për shumë punë, nuk është diçka që arrijet letë edhe, kështu që kemi me punu në atë drejtim, po. Për momenti, rritët sociale normale aty kena mu fokusu, do të me një ofër publiku që na ka vlerësu, që na ka votu, se cilin prej nesh. Pa tjetë. Po Eliona, për ty cili do tjetë rrugtimi i ardhshëm, planet? Paka shumë e ktheva përgjigjen edhe për pare. Do me thonë, te une nuk është që o ka merë në ndryshim shumë të madhë. Okej. Qatë kategoritë. Juroj që të dyve shumë suksese në rrugtimit e juja, na keni knaqë një shpre.